Socialistët kanë zhvilluar të gjithë generalës në njësinë administrative anomalit, me pjesëmarrjen e anëtarëve dhe banorëve të zonës në këtë dëgjes, janë prezantuar dhe platformat të kandidatëve në garë për drejtimin e kësaj force politike në njësinë anomalit. Për bashkëkryetarin e PS Mirela Dodaj, kjo njësi duhet të kthehet në origjinën e saj në bastionin e Semajtës në bashkinë e Shkodrës. Turi ynë i dëgjesave publike sot u ndal në njësinë tuaj për zhvilluar procesin e përzgjedhjeve të kandidatëve për kryetar të Partisë Socialiste njësi administrative anomale. Si ndjen më fat që si kryetare e Partisë Socialiste Bashkia Shkodër e ndaj këtë rrugtim bashkë me një anomale siç është zoti Hilmi Lakti? Jam e bindur që me vullnetin dhe punën tuaj të pafundme do arrim të përmbysim rezultatet në këtë njësi administrative, duke rikthyer Partinë Socialiste Fitimtare ashtu siç duhet të jetë dhe meriton të jetë. Nga ana tjetër, kandidatët kanë prezantuar platformën e tyre duke vënë theksin tek angazhimi të rinjve, grave dhe gjithë strukturave të PS në këtë njësi administrative.